Në Muzeun e Krujës u prezentua projekti për rijetëzimin e monumenteve të kulturës dhe grandi Bashkimit Evropian për banorët dhe bonusi për rijetëzimin e shtëpive të vjetra në funksion të ekonomisë familjare të turizmit. Do të jetë një grant prej 500.000 euros nga Bashkimi Evropian ku do të restaurohen këtu dhe tavanet e mrekullueshme dhe të gjitha muralet në këtë institucion. Do të fillojmë çeljen e propozimeve për grante zhvillimore lokale, që janë grante me shifrën totale 350.000 euro. Për kryeministrin Edi Rama, programi përbën një potencial të jashtëzakonshëm të zhvillimit të ekonomive familjare të zonës. Parat, fondet, mbështetja financiare vinë me ide, vinë me projekte, vinë me aplikime të besueshme dhe bindëse. Nuk vinë si lëmosha që shpërndahen lart e poshtë. Rama këmbeu baduta me ambasadorin e Bashkimit Evropian Luigi Soreca, teksa i kujtoi Napulin, qytetin e tij të origjinës, kur foli mbi sfidat në raport me burokracinë. Udo, vetëm në Napoli nuk ka burokraci, por për momentin ne kemi zgjedhur që të bëhemi pjesë e Bashkimit Evropian sipas Bruxellit. Mund vi dita që ta ndajmë dhe ne mund të themi po bëjmë si Napoli edhe Bruxelli pastaj vazhdoi me burokracitë e veta. Kryeministri Rama inspektoi dhe punën për restaurimin e kullës ikonike të historisë së Skënderbeut.